që vjen për neve në It's My Home, Marcela. Ku e kemi Marcelën? Asa këtë lëzhjohën. Ja, ku e shojë. Du shkoj dhe kush dhe? A nuk dalë kërkush me prit? O Andrea, o Florant, që Fatmirë në kalionat. O Fatmirë. Unë, unë, Fatmirë. A që unë ashtu të kajtë? Unë ashtu një dhe pitë kuqë. O Fatmirë, se nuk i lënë këta që jënë single, ku që me marë? Unë ashtu një dhe pitë kuqë, Ardisa. A vashë që i ka Ardisa, se ne nëse punë zërë shpeje dhe i sa dolu. Ja, vashë që ikë, më thajit ka shpo, është të përta e dhe. Si, një. Ti një. Mirë se erë dhe Marcel. Shëndetje. Si dukesh? Hajtë. Ku të ullat? Ullat, ja, fa. Se të shërë? Nuk e di sa manur do vinë akoma, po dhe një kohë. Ja, Ardisa, të duaj është këndia. Edhe një kohë kemi bosh, Ardisa. Ta, edhe një kusht jetë. Që do bërë? Bërë. Edhe një kohë kemi bosh. Nuk e di sa banë bërë. Po, që një femë dhe një qohë. Në qohë në kohë, mërë borë, shërë të bërë. Në kohë në qohë, mërë për ishtë tonë. Mos të i dhenit, më shumë shumë me vinqë. Dëmimi fundit, dy orë për një kohë. Dhe, ti japim për në kohë. Nga Lezha? A je nga Lezha? Po, nga Lezha. E kuja je ndirë? Nga Lezha jam, e kujna jam, së vëse që je. Mbjemë në Bela. Bela? Bela. Ok, shumë sukses e të rëgjë. Shumë faleminderit. Më e mbak shaka me teshe emocionet. Mirë se erdhe dhe të shkofë sa më mbarë. Shumë faleminderit. Lezha mirë dita janë ava fra një dhe. Nga jetë? Unë, nga Saranda. Nga Mirdita, ja. Nga Mirdita, cili venë, se Mirdita është më dhe? Unë jam nga Simoni, ka Shinarit, por rëjmë Rëshan ma shumë. Rëshan? Pa. Shumë mirë. Unë jam nga Durësi. Nga Durësi? Banojse në Itali. Banojse në Itali. Katër mui... Sa Itali të të? Katër mui kam zërë rënjët këtu. Po së netë, që ka të rëtë kje i të rëkështu? TikTok, me anë TikTokot jam lirë. Po? Po. Kjo e latë TikTok ti? Qa thotë kjo? Po për zotin. Deri tash po i shohim katër hyrjet e reja që jam bo pjesë, pra katër banor të parë, le themi ma mirë, sepse kemi nisë një sezon të re sonte. Florenti, Andrea, kjo... Maria dhe Marcela, se jemi mësu me mirën e me këta, dhe me thonë, po na përzien tash edhe emrat, na u kam bërë shumë banor, po, ki pam 4 emrat e parë, po du pak me i komentu me ish banor që i kemi këtu në studio. Queen Clea, si gjithmonë e para me jap opinionin e saj. Direkte e kam opinionin ti me kam flesh. Po, trego ma pak opinionin, si po duke në banor të ri? Atere, si banor, deri në këto momente hyrja, paraqitja duket shumë e mirë. Okej. Dinamika do shifen javës që vjenë, se kjo javë është thjesht qetësi, por mua nuk e dipë se më lindi një ide për t'i specifikuar personajet e atyra. Duke filluar nga Andrea, që më duke ta mam Fatmiri 2, ta mam si Fatmiri 2. Ku ka ju Fatmiri për e të parë. Se ta dhatë për shtypje si Fatmiri? Nuk e di edhe në mimika që fletë, ose që diskuton, do me thënë, digjo ka shumë nuk fliska. Ajo e fundi që sa po hyri të ashtë më duket Vlora komplet. E fund Maribela, Vlora komplet. Me stilin me atë të folurën që me zorë fliste si kërë janë zirëshe me grep. Pra, këtu s'kokën specifikime, këtu kokën krahësime që ajtu bëti. Krahësime, po të shkërë.